Klienti i enverogjës ku ka mbajtur fjalimin përpara hotel dajtit dhe diçka është censuruar, është hequr. Për cilin konkretisht paragraf bëhet fjalë? Është paragrafi Emberogja në fjalimin e ti, ka një paragraf të fundit, ku thuhet që dita e 28 nëntorit do të jetë dita e çlirimit dhe e bashkimit të popullit, që dita e pavarësisë. Tani, kur është ribotuar fjalimi i Enverogjës, në veprën 2, në 1968, është hequr vetëm tokëfjalshi dita e çlirimit, dhe zhvendësuar me tokëfjalshin pavarësia e Shqipërisë, bashkimi i popullit. Është hequr dita, është hequr fjala, është vetëm bashkimi i popullit. Dhe që është botimi i në veprën 2 të veprave të kolanës, veprave të Enverogjës, botimi i 68-s, kurse në buletinin nacional shqiptar është po fjalimi original që ka mbajtur Enverogja i 30 nëntorit të 1944-s. Po, dhe si u arrit tani tek data 29, pra bie dhe propozimi i Betris Pajut. Bie propozimi i Betris Pajut. Pastaj për një farë kohe, sipas proces verbalit, nuk u diskutua çështja e ditës së çlirimit, por u morën me festat fetare. Se dikush propozonte edhe një festë të Novruzit, dikush një festë tjetër, festa që lidheshin si pas përkatësisë të Shëngjergjit, po, çfarë festa që është diskutuar atëherë. Çështje festat fetare që lidheshin dhe me përkatësitë fetare të tatarëve të kryesisë së Këshillit Antifashist Nacional Shqiptar. Kërkohet 5 minuta pushim, nuk theksohet pse. Po sipas të gjitha gjasave, Enverogja tashtë do hynte në lojë për ditën e çlirimit. Dhe më njëherë merr fjalën Ramadan Çitaku, i cili, si për t'i zënë faj të gjithë antarët e kryesisë, thot që më bën shumë përshtypje që këtu në këtë projekt ligj nuk është dita e çlirimit, sepse në projekt ligj si fest kombëtare ishte caktuar 16 shtatori dita e konferencës së Pezës, 24 maj dita e kongresit të Prometit dhe 10 korriku si dita e ushtrisë shqiptare. Por nuk ishte caktuar dita e çlirimit të Shqipërisë. Ndërkohë figuronte 9 maj si ditë që ishte marrë një vendim të mëparshëm, por tani do bëj pjesë e ligjit të festave kombëtare si ditë e fitores mbi fashizmin. E morën fjalën disa antarë të kryesisë dhe këmungullnin që Shqipëria s'ka nevojë të ketë datë çlirimi, sepse ne të festojmë bashkë me të gjithë Evropën një datë që është 9 maj. Ishin gjithë bashkë dhe fituan gjithë bashkë. Një pjesë e madhe diskutuan me këtë frymë. Mirë po, kishte antarë të tjerë të kryesisë, të cilët, se Myslim Peza sidomos këmungullte dhe tha që kur ka në ditë feste, ish elita politike e 1912-ës, që nuk luftoj në pavarësinë e siguruam vetëm me diplomaci, si të mos ketë ditë çlirimi tani pas luftës ku ne kemi bërë aq shumë luftë. Gjë që Kokoshi e ndërpreu dhe thotë, ne nuk mund t'i akuzojmë se s'kam bërë luftë, sepse vërtet ndikoj dhe diplomacia e huaj për krimin e Shqipërisë në 1912-ën, por thot ata patriot luftuan me pen, por dhe me pushk, duke sjell në vëmendje përditjet e 1910-ës, 11-ës dhe 12-ës. Dhe kur pa Ramadan Çitaku, që përsëri çështja e 29 nëntorit, se kur mori fjalën Ramadan Çitaku, këmbëngulli që dita e çlirimit të ishte tashmë 28 nëntorit, sepse thot në proces verbal, nga ç'mbaj mend unë, ushtari fundit, Shkodra, u shlirua në të gdhirë të 29-ës. Të gjithë që e morën fjallën, nuk e asocoj askush datën shlirimit me shlirimin e Shkodrës. Por të gjithë që e morën fjallën, pastaj thoshin që ne duhet të kemi një ditë shlirimi, sepse ka Jugoslavia, që si pas tyre feston 20-etorin që ishte shlirimi i Beogradit, ka Bulgaria që si pas tyre nuk bërja që luftë sa bëm ne, kështu që ne nuk duhet kemi vetëm 9 majën, po duhet kemi një fest kombëtare shqiptare që lidhet me çlirimin. Ai që i vuri pastaja pikat mbi dhe mbas të cilit u mor vendimi ishte përsëri Tukjakova. Tukjakova, ndryshe nga që kishtë thënë më 5 nëndor, tani thotë që ne na duhet një ditë kombëtare për shlirimin e Shqipërisë, na duhet një ditë që tjetë për ne, që ne të qajmë dhe të kujtojmë vlezrit, motra dhe djemë tanë që u vranë për shlirimin e Shqipërisë. Dhe kjo duhet jetë 29 nëndori.
pas kësaj u votua, të gjithë antarët e kryesisë votuan datën 29 nëntor. Pra kjo është ana juridike e vendosjes së festës nga komunistët në 9 nëntor të 45-s. Çfarë do të ndryshojë gjitha kjo, zonja Duka? Çfarë pritshmërisht keni ju? Është një dokument që del në dritë kështu? Unë nuk mendoj se do ndryshojë. Dhe në fakt, dita e festës u vendos po nga fitusit e luftës. Ata e vendosën duke përdoru një alibi historike si që ishte çlirimi i Shkodrës. Por në fakt, është një datë për të njëjtën alibi që janë marrë tre vendime të ndryshme nga legjislacioni shqiptar. I 9 nëndorit i 25-ës, pasaj 22 nëndorit të 93-shit, dhe pasaj 30 nëndorit të 97-ës, dhe fatmirësisht nuk u ndryshua më. Kjo është pavarësisht nga qëllimet që Enver Hoxha caktoi 29 nëndorin, pa ndonjë mbështetje të rëndësishme historike. Por, fitusi caktuan 29 nëndorin, Enver Hoxha duhet të kishte një datë si kundër shpreh atje për luftën për veten e tyre, nuk i duhej më tani që të kishte një ditë ku t'i bënte ije plaku i Vlorës, dhe si që majmë mënd, unë të pak të ne mbaj mënd shumë mirë, që kone e komunizmit festohej gjithnjë me shumë buj 29-a dhe 28-a si kushtoj vetën vëmëndje gjatë jubileve, 29-a ishte dita kryesore se lidhej me embrin e diktatorit, dhe 29-a mbeti tani ndryshimi datës 29, të datës 29, sigurisht që dëmtoj paqen sociale nga perspektiva ime, pavarësisht nga cila perspektiv u caktua kjo datë. Me që ajo që më çudit mua më shumë në këtë histori është që u deshën 30 vjetë për ta gjetë, për ta sqaruar se si ka ndodhur eksaktësisht i gjithë ky diskutim, shu që faleminderit që më në fund u hodhë dritë me këto proces verbale. Në fakt të bëjnë serim, kur ndryshuan në 93-shin, u asocua me një datë që caktuan Jugoslavit. Pra kjo bie, në qofë se mbledhjet kanë qenë para 29 nëntorit, të 25-ës, bie kjo lidhja me Jugoslavin. Në qofë se Enver Hoxha do ta kishte lidhur me Jugoslavin. E para njëra tjo u diskutua që është Jugoslavis, po diskutua nga perspektiva që data kanë një ditë shlirimi dhe që kanë shlirimin e Beogradit. Që ishte 20-tetorit. Unë nuk e dip se komunistës shqiptar dhe Enver Hoxha nuk e kishin përqef 17 nëndorin. Nga perspektiva ime, nga perspektiva... Po, kishin të gjuar do ishin mbyllur gjithë të diskutimit. Dhe tashin nuk do të kishte më ditë. Nga perspektiva ime, ndoshta se çlirimi i Tiranës ishte shumë i asocuar me emrin e Mehmet Çeut. Enver Hoxha deshte një datë që ishte totalisht për vete, një datë të mos ishte të mbivendosej me plakun e Vlorës, dhe ka mundësi ta kishte ngjitur që ti bënte ky kashillëk plakut i Vlorës. Kjo është perspektiva ime. Dhe ka qenë një vendimare politike, nuk duhet përbëjnë në fakt në një qudit madhe se kjo si historian, përse di përgjatë gjithë historisë, datat janë vendosur politikisht, përfshirë dhe festat fetare janë vendosur politikisht në njerë për arsyet. Duke pasur një arsye historike, këtu alibia historike që ata komunistët morën nuk ishë ndroj shumë kost, pra ndaj dhe pati debate, por kishin të drejtë të vendosin ditën e fitores, ditën e qlirimit, dhe ata morën si alibi qlirimin e Shkodrës. Dhe është një përplasje politike kjo, përstaj, qka këtë rëndësi, sepse djetë që ne këtu... Ashtu si kundre kam thënë... është që dishme po vazhdojmë, tjetë shumë sensitiv vëndi për që është e luftës dhe botërora. Ashtu si kundre kam thënë në artikull, që është një shëmbull par excellence i përdorimit historis nga politika. Dhe kjo nuk ndodhë vetëm në Shqipëri, po në Balkan ndodhë rëndom. Pra ndaj dhe Churchill-i në konferencën e paqes, kur pa shefin e vetë Lloyd George-in, që u maknite nga udhejësit grek, dhe së do mos nga Venizelosi, kur tregonte historinë e vëndit të vetë, i thotë që ki kujdes, sepse në Balkan prodohet më shumë histori se sa konsumohet. Do mendoj që debati për të datë është një shëmbull tipik shqiptar i kësaj shpreje në ambientin tonë. Pra, duke thënë në përfundim, atë të gjithë kanë qënë dakord që datën, në fakt, fillimisht ishte e qlirimit të Shkodrës, nëse merret qlirimi i Shkodrës, dhe në fakt dhe dëshmitë historike të gjithë thonë që në mëngjesin e 29 nëntorit nuk ka pasur më luftime dhe pastaj debati është bërë pas mesnatë apo para mesnatë. Në fakt do të theksoj një gjë këtu. Ata nuk kishin nevojë për dokumenta. Ata kishin bërë luftën. Dhe ata e dini kur shlirua Shkodra. Tukjakova, Shkodran, komisar i brigatës së parë, në datën 5 nëntor theksoj që data për amnistin duhet të jetë 28 nëntori sepse 28 nëntor është shlirua Shkodra. Pastaj
kur Ramadan çika çitaku dhe nuk sa që shlirua, po me sa mbaj mend tunsa, 29 të shliruar Shkodra, asnjë tjetër sa e mori fjalën nuk diskutonte që të shliruar Shkodra 28 apo 29. Por mbështeste idenë që Enver Hoxha deshte një datë tash më të ndryshme nga 28-a. Sepse jo nga dokumentat, por nga takime me protagonistët të kohës, kam mësuar që janë bërë debate dhe jashtë tavolinës sotare për këtë çështje. Dhe ma ka thënë Liri Belishova sepse sipas shenjave dhe vetë ishin në dilemë nëse duhet ishte 28-a apo 29-a, duke marrë si alibi çlirimin e Shkodrës. Zonja Duka, faleminderit. Do donim të zgjasim më shumë kjo bisedë, por kaq që shkoan në dispozicion. Faleminderit për këtë bisedë, informacionet që na dhatë. Faleminderit, ishte një lezet për mua. Do të